Nëse ne do ta ngjyrosim të kuq, të verdh, blu, të zi, atëherë s'kemi bërë asgjë. Është më mirë t'ulin grilat ata. 17 burra e gra, atje bëni punë tjetër. Por ka edhe dosje të tjera. Sa kohë ka dumani për të treguar që është ndryshe? Po, më thuaj. Kam pasur edhe dosje të SPAK-ut në Bërduar që kanë publikuar një pjesë që kam, pa punë as pak serioze. Sigurisht. Vetëm të targetuar për hakmarrje politike me porosi i fasolari. Natyrisht zoti Domani ka qenë pjesë e SPAK-ut, pjesë e krimeve të rënda, ka rezultate, ka dosje personale, të cilat i ka përcjellë në fund në maksimumin e mundshëm që ka bërë. Ka edhe prokuror të tjerë aty që kanë bërë të njëjtën gjë. Po kush nuk i ka bërë atë që ne nuk e kemi tani të kemi raporte ekselente për SPAK-un, raporte katran nga Departamenti i Shtetit, nga Brukseli, Europoli, CIA, DEA.